Në përvjetorin e 23 të themelimit të Partisë Demokratike, presidenti Shqipërisë Bujarni Shani ishte iftuar në emisionin të Night Ilvatare në televizionin Ora News. Kreu i shtetit duke folur për korrupsionin në sistemin e drejtësisë, mbështeti idenë se duhet një reformë për ta përmirësuar atë. Padyshim korrupsioni është një problem shqetësues, një problem serioz, një pengesë shumë e madhe. Të dy dekretet tuaja që i keni bërë datën 22 nëntor për dy anëtarë të gjykatës lartë, zotin Gjovalin Përnoca dhe Petrit Çeno, ende parlamenti nuk është prerur, dhe pse kanë kaluar 20 ditë nga dekretimi që ju keni bërë. Madje opozita ka deklaruar se këto kandidatura që ju keni propozuar janë provokime. Nuk ka asnjë dyshim që janë deklarime politike. Nuk është një qëndrim zyrtar i majorancës. Individ që kanë lëshuar këto deklarata politike njihen në opinionin publik si njerëz të cilët kanë keqpërdorur në mënyrë të tmerrshme raportet midis gjyqësorit dhe botës krimit. Do doja një vlerësim tuaj për dosjen për ish-ministrin e mbrojtjes Imami, i akuzuar për shpërdorim detyre. Unë jam informuar vetëm përmes medias, nuk kam pasur ende një informacion zyrtar nga Ministria e Mbrojtjes në lidhje me shkeljet që janë konstatuar pikërisht në forcat armatosura. Flasim për konsideratat personale ndaj asaj që ka përfaqëson si personalitet zoti Imami, për profesionalizmin e ti, për integritetin e ti, edhe unë kam konsideratet e mija, por gjithsesi ato nuk mund t'i bëj publike. Presidenti teksa pranoj se paniku për armët kimike ishte i egzageruar, deklaroj se edhe si komandanti për gjithë shemi forcave të armatosura, nuk ishte i informuar zyrtarish nga majoranca për armët kimike. Për fatin e keq, në gjykimin tim nuk isha informuar, së pari konstatova një panik të egzageruar, mënyra e administrimit dhe menaxhimit duhet kishte qenë më e kujdesshme. Sipas tij, reforma në administratë ka revansh. Fakti i një numri të madh krejt të pajustifikuar, por në kushtësi nuk do të pranoja që në grup njerëzit në administratën civile janë të paaftë, në grup janë të korruptuar, në grup janë të politizuar. Një nga viktimat në thojnë se e administratës e re, qeverisë e re, është bashkëshortja juaj. Një qëndrimi tillë vjen i përkthyer për shkak të një ngarkese, me sa duket, ideologjike që presidenti i Republikës konsiderohet si një kundërshtar politik. Megjithatë, është angazhuar tashmë në një funksion tjetër. Ende jo, sepse nuk ka asnjë gjë zyrtare, por që ende nuk ka sepse ka ende një sjellje krejt ende të pashpjegueshme që janë bllokuar dokumentacionet dhe autoritetet përkatëse nuk i japin dokumentat përkatës të personelit. Dhe nuk dekretuat një tjetër vendim të parlamentit të votuar nga majoranca për Crown Agency, agjensin që do të kontrolloj, do të monitoroj dhe asistoj doganat shqiptare. Pse zgjodhët të flisni me heshtje? Raportet që vendos ky akt me sistemin fiskal në Shqipëri, në gjykimin tim ka disa përplasje me sistemin fiskal, por edhe me sistemin që tashmë ne kemi të konsoliduar në fushën e doganave. Presidenti shpjegoi pjesëmarrjen në ceremoninë për çlirimin e vendit më 29 nëntor së bashku me majorancën, ndërsa praninë fotos së ish diktatorit Hoxha, e cilësoi si tërsisht të gabuar. Përsa ko 29 nëntori, me vendim dhe me ligjë të parlamentit, parashikohet dhe organizohet nga pikpamja protokolare një ceremoni e cila kërkon prezencën e presidentit të Republikës, kam qenë, jam dhe do të mbetemi vendosur në sjelljen statiste, timen personale, por edhe të asaj që ka unë përfaqësoj në këto. Unë kam qenë edhe vjetë dhe nuk ka pasur mundësi që të kishte një provokim të tillë me pankartat apo me fotot e diktatorit. Politikanët të majorancës sot me kanë kërkuar të ridimensionohet figura dhe historike. Nuk e kam dëgjuar dhe nuk besoj që do të ishte një provokim shumë i rëndë. Dhe ju garantoj që nëse do ta kisha identifikuar, nuk do të kisha qenë pjesë asaj ceremonie. Pas mandatit presidenti, do të riktheheni sërish në politik? Do shtanë Partinë Demokratike? Po ke shohë vetë në pension. Ajo që shkryesorja synohet pa diskutim një mandatit dytë. Dhe në fund, presidenti konfirmoj se është mirë me shëndet. Ja, është zakonisht mirë. Dhe më thënë, e kam rritur mjaft gjatësinë e bërjes senatit gjdo ditë.